Si Jo, kemi guxoi pasur një ajo bisedë tha shumë që të të më sinqertë thoshte aty. mua? Kemi pasur një bisedë shumë të sinqertë aty. Ishte dita e fundit që ishim këtu dhe thash, ta sqarojmë këtë se mua më erdhi si sulmi, thash, po më përdoret kështu. Ti e ke marrë kështu dhe e sqaruam gjithë situatën dhe doli që nuk ishte qëllimi im t'i ulja protagonizmin as Viserlos as Tirit. Dakord. Në rregull. Kjo është. Unë kur kam fol me Tirin, edhe mu m'u duk shumë i sinqert me thënë drejtën, kur më tha që si guxoi ajo, sepse unë jam artist dhe më tha mua ajo, lëre ti rolin kryesor se po e bëj unë. M'u duk shumë i Jo. sinqert. Jo. M'u duk shumë i sinqert me thënë Unë ja drejtën. kam sqaruar Tirit atë, ja kam sqaruar Tirit. Ishte Riki dhe isha unë që ishim të dy të rinj. Në rregull. Nuk ishim bërë asgjë në këtë shtëpi akoma dhe unë shpreha dëshirën që unë dhe Riki ta bënim këtë gjënë. U miratua nga grupi u bë. Tiri kishte një këngë në fund fare të plotë, që nuk ja prekte njeri. Po pra, Rezarta shumë mirë bën, egoja jote le të vazhdojë sa më lart. Mbaje egon në Jo, xhep. unë e mbaj, po e mbaj dhe e mbroj me argumente me bazë Po pra, po reale. duhet kesh Nuk e mbroj me duhet kesh argumente çik ajri. talent. Vërtet, këtë. Duhet kesh pak talent. Kam. Kam. Kjo që jam e bëj Për shumë mirë çfarë? këtë që jam. Për egon, talent për ego ke. Nuk po them kam talent Ke për ego. talent për ego. Sepse ti zë nuk Qofse ke për nuk të të mbajt pëlqen, shfaqje. nuk kam thënë unë që unë këndoj. Unë Nuk e që më kam thonë thënë, ndonjëherë nuk kam ke, thënë ke që unë di vesh, të unë këndoj dhe them dua nuk të kam, këndoj. nuk kam, jo, nuk di të këndoj. Po, ma Thjesht jam i çike intonume dhe po e përdor kaq. Ti, sërish Jo që pa të mbaj qenë pjesë e musical. bisedës, sërish pa qenë pjesë e bisedës, prap po e përdor dhe prap e mbështet atë si mendim. Mbështete, ky është mendimi yt, nuk po them gjë. Po, Po nuk ke të dakord. drejtë të më thuash mua tani ti je pa talent, i talenti yt i vetëm është egoja. Kjo s'është e drejtë, s'më qëndron. Po sepse Kur ti ti fiks këndon, fill pas Rizarta. vlerësimit që më bën mua tani si vajzë, ti këndon. Më thua ti nuk ke talent. Ti këndon, Rizarta. Patjetër që nuk kam talent në Po këndim. the që kam Nuk talent, kam. pra, the kam talent. Kështu Kam e mendoj talent në unë këtë që Gos, jam, nuk më thash. duket Këtë sikur thash. ke zë për të kënduar. Nuk e kam thënë kurrë që kam. Po pse thu kam talent, për çfarë ke talent? Në këtë që Të jam, thash po thash. talent për Në ego këtë që ke, jam, të thash. thash. Në këtë që jam, thash, nuk po flisja për këngët. Nuk e kam thënë kurrë që unë kam talent në këndim. Se nuk kam, Një është sekond, një absurde ta sekond se them. po flas unë, një Është absurde sekond. ta them. Tani, të lutem, unë kam talent, the, në këtë që jam. Çfarë do me thënë kjo fjalia se nuk e kuptoj? Si njeri, si njeri. Ke talent si njeri? Po. Edhe unë kam shumë talent si njeri. Po unë s'ta kam kundërshtuar.